Mirë, jemi rikthyer në studio, është mbledhur në Tiranë samiti i BE Ballkan Perëndimor, ku po diskutohet për planin e rritjes ekonomike të vendeve dhe bashkëpunimin mes tyre. Por në pritjen e delegacioneve, ajo çfarë tërheqi vëmendjen ishte një komunikim në distancë i kryeministrit Edi Rama dhe një gazetar i medias italiane. Ne nuk arritëm të dëgjonim shumë në fakt edhe për shkak të distancës së largët të komunikimit mes tyre, por do të kem në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente kolegen Hortensa Budlla për të na treguar diçka më shumë rreth pyetje-përgjigjeve të zotit Rama me gazetarin italian. Ori, përshëndetje. Për çfarë ishte interesuar gazetari italian? Esmeralda, të përshëndes. Atëherë, teksa kryeministri po priste të gjithë liderët që të merrnin pjesë në nisjen e punimeve të samitit. Në fakt ka qenë një gazetar italian i cili në distancë, në momentin që ka parë kryeministrin, le të themi, në pak hapësirë vetëm, e ka pyetur sa i takon marrëveshje së Shqipërisë me për emigrantët. Konkretisht, është pyetur nga gazetari italian përse ka kaq bujarim me Italinë dhe kryeministri është parë duke thënë përse jo, kanë qenë këto gestet e duarve të tij. Pyetja e dytë ka qenë nëse kjo bujari vlen prej një koste prej 100 milion eurosh në 5 vite që duhet të siguroj sigurinë e Shqiptarëve jashtë kampëve, por kryeministri është përgjigjur se në fakt kjo është një punë që i takon Italisë dhe nuk është çështje e Shqipërisë. Më pas ka qenë një bashkëbisedim ndonse në distancë i gjatë, duhet të them, midis kryeministrit dhe gazetarit italian. Ai është gazetari italian e ka pyetur nëse rezulton se Begeti ka kërkuar bllokimin e këtyre 100 milion eurove dhe kryeministri është prehur se nuk e di se kush është Begeti. Pyetja tjetër në fakt që gazetari italian ka guxuar të bëjë kryeministrit ka qenë nëse rrezikon që kjo marrëveshje pas 5 vitesh të mbarojë dhe nëse ka një tjetër qeveri në Shqipëri, nëse marrëveshja mund të anullohet dhe në fakt kryeministri është prehur se nuk mund ta parashikoj. Ky ka qenë ky bashkëbisedim në distancë, duhet të thënë në fakt shpeshherë me shkëputje, nuk ka qenë një bashkëbisedim i vazhdueshëm, por në momentin që kryeministri priste të gjithë liderët e tjerë që të vinin në tapetin e kuq, gazetari italian i ka bërë këtë pyetje her pas here dhe ky ka qenë në fakt ajo biseda që kemi arritur të zbulojmë pasi ka qenë goxha në distancë, megjithatë duke marrë parasysh dhe gestet e kryeministrit si përgjigja që nuk e di se kush është, kaq kemi arritur të zbulojmë si fillim për të kuptuar se ka qenë një pyetje që është drejtuar qoftë sa i takon në buxheti një shumë e parash apo dhe një personi në cilin kryeministri u shpreh se nuk e njeh se kush është Begeti. Në fakt, gjatë pritjes këtu përveç bisedës që kryeministri pati me gazetarin italian, ka pasur dhe disa batuta, duhet të them, me liderët e që dhe batuta me komisionerin Varhej, i cili në fakt u vonua pak për të mbritur në tapetin e kuq dhe në momentin të gjithë kur të gjithë pristin që ai të mbrinte me makinë ashtu siç erdhën të gjithë liderët e tjerë, është parë që komisioneri Varhej ka mbritur, ka ardhur në këmbë dhe ka qenë pikërisht batuta e kryeministrit nëse nuk ka pasur makinë për ta sjellë dhe me shaka komisioneri është prehur se jo. Këto kanë qenë disa komunikime mjaft të shkurtra, por ajo që sigurisht ra në sy ka qenë bizita me gazetarin italian, ku u pyet sa i takon marrëveshjes që Shqipëria ka bërë për emigrantët me Italinë. E kuptoj. Mirë, Ori, të falenderoj atëherë për këto sqarime rreth asaj çfarë u diskutua vetëm pak çaste më parë. Në fakt jemi duke ndjekur edhe këto momente të planeve të kësaj bisede në distancë të zotit Rama dhe gazetarit italian. Marrëveshja për emigrantët mes Italisë dhe Shqipërisë kanë gjallur interes të shumë mediave italiane pasi ajo bë publike nga zoti Rama dhe zonja Meloni e më pas derisa mori edhe miratimin e fundit në parlamentin shqiptar vetëm pak ditë më parë.